Kontrolli i Lartë i Shtetit sot është i vetmi institucion që prodhon raporte kundër korrupsionit të kësaj qeverisje dhe ka raportet më të mira për inceneratorët që kanë qenë baza e padive në SPAK, KLSH-ja, ka raportet më të mira për sterilizimin, KLSH-ja, ka raportet më të mira për check-upin, KLSH-ja. Dhe çfarë bëjnë këta? Meqense KLSH-ja ka qenë deri më sot baza mbi cilët janë nisur paditë e SPAK-ut, atëherë ne po shkatërrojmë bazën dhe ta bëjmë pak më të vështirë jetën e SPAK-ut. Pra nëse është ky motivi që duan të ngrejnë një komision të posaçëm, meqense KLSH-ja është një organ kushtetues dhe është shumë e vështirë që këta të ndërhyjnë në kushtetutë pa vota tona, atëherë ta harrojnë se ne bëhemi pjesë e kësaj loje ku majoranca me duart tona do të kapë institucionet për veten e saj. Pra kjo është e prerë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nëse në këtë komision, siç e bë dhe ju pyetje me drejtë, ka qasje bllokuese nga opozita, ka mundësi propozuese nga opozita, ka qasje konsensuale të produktit final, që do të gjykohet ras pas rasti për produktin që do dalë nga komisioni. Nëse në momentin që ke bashkëkryetar apo nënkryetar me fuqi të njëjta me kryetarin, ne kemi pas një komision ad hoc zoti Balla. Produkti do të jetë cilin? Komisionin për reformën territoriale dhe atë zgjedhore që u prit. Dhe në fakt reformën territoriale morën pjesë, bën propozime. Ju luste dhjesë pas bashkim pino. Jo, reformën të tani, Dhurata Çupi dhe Anila Dena, janë pak më erën në shëmbuj, se sa me zotin pino. Komisioni shpërpozoj që të bashkojshim shatra dhe të prodhon. Komisioni i reformës territoriale ishte një komision që hyri zoti Balla me një hartë territoriale dhe doli me të njëtën hartë. Dhe thjesht pagojt sa taksa më shumë qytetarë shqiptarë që u pagua ai komision. Asgjë nuk prodhon. Tisni për këtë të këtë tani. Pra nëse ka ndërmend të bëjnë kështu lojra fasad, me që është dhe vit elektoral që me demek ne po luftojmë, opozita s'vjen etj etj, ta harrojnë, nuk kemi ne asnjë. Por ju thoni që do ta merrni në konsiderat në rast se ka këto mekanizma bllokues, si thati ju po. Për sa i përket më pas reformës drejtësisë dhe reformës drejtësisë, ne kemi qenë një forcë që kemi votuar me 140 vota ndryshimet kushtetuese. Më pas, ligjet që janë bërë për reformën drejtësi nuk kanë marrë miratimin e Partisë Demokratike. Dhe nuk kanë marrë vota tona. Ju mendoni që ky është një moment i duhur për të shqyrtuar dhe këto ligje? Jo, unë mendoj që ekspertët tanë kanë të gjithë tagrin e duhur që edhe me komisionin, edhe pa komisionin, në mjetë komisionit ligjeve, po me që po plasë për komisionin, edhe komisionit, nëse gjukohet që do të ketë ndërhyrje të cilat shkojnë drejt një drejtësie të pavaru nga politika, drejt një drejtësie që nuk i futduar të politika dhe ku ndërkomtarët, e nënvizoj, ku ndërkomtarët do t'japin konsensusin e tyre, nuk kanë do një problem që të merë në konsiderat. Por, nëse do t'jetë me vullnetin e majorancës, ku i fusin duar në drejtësis, ku vënd zotin Gjafa që të kontrolloj SPAK-un me qënë se... Do jeni ju aty pra, do jeni prezent. Pra ndaj duhet parë qa mekanizma shka.